dintre arriti në 694.000 persona, pra urrit rreth 20%. Masa pensionit pleqëris në fund të vitit 2023 në qytet llogaritet me rreth 18.822 lek në muaj dhe në zonat rurale me rreth 11.239 lek në muaj. Masa e pensionit pleqëris në fund të vitit 2014 në qytet llogaritej 14.000 lek 710 lek në muaj dhe në zonat rurale në 7.381 lek. Pra shkalla e zvendësimit si raport i masës pensionit me pagën minimale në shkallë vendi dhe me pagën mesatare po përkeqësohet vit pas viti në mënyrë të qëndrueshme. Në vitin 2014, masa e pensionit mesatar të pleqërisë qytet ishte 67% e pagës minimale dhe 32% e pagës mesatare. Ndërsa në fund të vitit 2023, masa e pensionit mesatar të pleqërisë në qytet ishte 47% e pagës minimale dhe 26% e pagës mesatare. Pra një përkeqësim tepër i ndjeshëm. Ndërsa masa e pensionit në zonat rurale ishte rreth 34% e pagës minimale dhe 16% e pagës mesatare. Ndërsa aktualisht masa e pensionit në zonat rurale është rreth 28% e pagës minimale dhe 15% e pagës mesatare, pra në një përkeqësim të vazhdueshëm. Qeveria në politikat e saj mban përgjegjësi të plotë për rishpërndarjen e pabalancuar të të ardhurave, e sidomos për cënimin e shtresave më të prekura nga të ardhurat. Ky është principi i rritjes ekonomike gjithëpërfshirëse, që do thotë se të gjithë duhet të jenë përfitues të rritjes ekonomike. Me gjithë rritjen e të ardhurave reale kombëtare ndër vite, kategoria pensionistëve që përfaqëson mbi 32% e popullsisë mbi 20 vjeç, jo vetëm që nuk është përfituese nga shpërndarja e të ardhurave reale, por jeton në kushtet e varfërisë. Pensionistët shqiptarë në pjesën ndërmuese marrin pensione shumë më të ulta se kufiri i varfërisë i përcaktuar nga Banka Botërore në 6.85 dollar në ditë. Për një pensionist qytet, masa e pensionit pleqërisë është 6.4 dollar në ditë, ndërsa masa e pensionit pleqërisë në zonat rurale është vetëm 3.8 dollar në ditë. Përveç nivelit ulët të pensionit, faktori dytë me ndikim të lartë në rritjen e varfërisë është rritja e lartë e çmimeve, e sidomos e artikujve ushqimor. Efekti rritjes në nivel dy shifror të çmimeve dhe veçanërisht atyre ushqimore ka rënduar më shumë pensionistët, duke konsideruar se për moshat pension, pesha e ushqimeve është 59% e shpenzimeve të tyre mujore. Niveli çmimeve veçanërisht në vitet 2021, 2022 dhe 2023 ka hyrë në një spirale rritëse. Inflacioni produkteve ushqimore në vitin 2021 ishte 5.3%, në vitin 2022 18.3%, dhe në vitin 2023 është gati 30%. Brenda grupit artikujve ushqimor në vitin 2023, çmimet e disa produkteve kanë arritur në nivelet më të larta se mesatarja. Buka dhe artikujt e dritërave u rritën 24.4%, mishi 21.1%, qumshi 36.3%, vaj 26.8%, frutat 31%, sheqeri 22.8% dhe perimet 23.1%. Me këto nivele të larta të çmimeve, një pensionist në qytet i cili shpenzon mesatarisht 59% të gjithë pensionit të tij mujor vetëm për ushqim ose 364 lek në ditë, pra me këto lek ai mund të blej vetëm një kafe me çmim deri 65 lek, një gotë qumësh me çmim 43 lek, një gotë kos me çmim 45 lek, 100 gram djath me çmim 80 lek, 400 gram buk me çmim 35 lek dhe një gjellë në drek pa mish me çmim 100 lek. Ndërsa i pensionist zonat rurale, i cili shpenzon mesatarisht 59% pensionit për ushqim, ose 6.631 lek në muaj, ose 217 lek në ditë, me ato e mund të blej vetëm një kafe me çmim 60 lek, 400 gram buk me çmim 40 lek, dhe një gjellë në drek pa mish me çmim 100 lek. Është pikërisht qeveria dhe vetëm ajo, përgjese e plot për këtë situatë kaq të rëndë dhe dramatike në të cilën ndodhet shtresa e pensionistëve, pa folur këtu për çështjen e barnave, sepse ajo është një histori dhe një dramë tjetër, dhe është pikërisht ajo që duhet të heqë dorë nga politikat përjashtuese, nga politikat të cilat rritjen ekonomike e përdorin vetëm në interesin
oligarkëve dhe të klientëve të lidhur me qeverinë dhe duhet të mbroj këtë shtres kaq të rëndësishme të shoqërisë sonë si shtresa më në nevoj nga rritja e lartë të çmimeve nëpërmjet indeksimeve të shpeshta në nivelin e inflacionit të produkteve me peshën më të madhe në shpenzimet mujore të pensionistëve. Për këtë është domosdoshme dhe ne vlerësojmë se duhet bërë indeksimi i vazhdueshëm i pensioneve për shkak të rritjes së çmimeve. Rritja me përparësi e pensioneve të ulta krahasuar me ato të larta. Kryerja e reformës pensioneve për të realizuar shtyllën e dytë pensioneve me qëllim të rritjes së masës së pensioneve. Ulja e informalitetit duke rritur numrin e kontribuesve që do të mundësonte rritjen e fondeve për të financuar rritjen e pensioneve. Dhe padyshim rritja e punësimit afatgjatë tek të rinjtë që do të kontribuojë gjithashtu në rritjen e kontributeve dhe do të përmirësojë skemën e mbulimit të pensioneve. Dhe natyrisht që ndalimi i shpopullimit të Shqipërisë është shumë i rëndësishëm edhe për të përmirësuar të gjithë skemën e pensioneve. Po. Faleminderit. Florida Mingla nga Zëri. Zoti Meta, ju jeni në komunikim të vazhdueshëm përmes deklaratave tuaja, por unë dua t'ju pyes nëse opozita ka një plan më konkret, me hapa më konkret për aksionin e saj dhe kur apo si ka ndërmend ta zhvilloj. Po, unë nuk mund të flas në emër të gjithë opozitës, sepse besoj që opozita është në një dinamikë të vazhdueshme. Ne ditën e ende do të mbledhim komitetin drejtues kombëtar të Partisë Lirisë dhe do të shprehim edhe vlerësimet tona lidhur me situatën në vend, por edhe me qasjen që opozita duhet të ketë për situatën aktuale dhe për perspektivën. Dhe në të drejtim aksioni opozitar nuk ka ndalur as gjikundi, as në parlament, as në të gjitha këshillat bashkiake, si kurse ju e keni ndjekur, sidomos në këtë Tiranës. Vetë ashpërsimi i masave dëshkuese tërsisht të papranueshme dhe që tregojnë një degradim të këtij regjimi hibrid, të këti regjimi autokratik, të këti regjimi që ka të merë nga fjala e lirë e opozitës, që ka të merë nga logaridhënia, të cilën po përpiqet ta zgjësoj me çdo çmim, të gjitha këto të tregojnë se opozita ka qenë dhe është në një veprim të vazhdueshëm, në një aksion të vazhdueshëm, ashtu sikur se është edhe në një agresion të vazhdueshëm, të cilin ajo sigurisht duhet ta përballojë edhe me një qasje më gjithëpërfshirëse. Për të vazhduar, ju thatë se nuk mund të flisë në emër të opozitës, do thotë kjo që nuk është unifikuar opozita në këtë betejë që ju e cilësoni dhe amendoni se për të vijuar dhe pyetjen e kolegëve që duhet ketë më shumë takime mes opozitës për këtë aksion. Unë flasë në emër të Partisë Lirisë.